Armando Cungu është dorëhequr si trener i Laçit. Shkodrani mori këtë vendim të menjëhershëm duke lënë ekipin pas një viti e gjysmë. Cungu e mori drejtimin e skuadrës Kurbina në verën e 2014-s dhe arriti të fitonte dy trofe, Kupën dhe Superkupën e Shqipërisë. Sukseset e tij sollin një tjetër pjesëmarrje në Europa League, por që zgjati vetëm një tur. Largimet nga skuadra të lojtarëve dhe dëntimet e shumta bënë që kampionati i Laçit të ishte mendalesa, pasi ka humbur pikë duke patur shumë barazime kurbinasit ndodhe në vendin e gjasht në Super League, pes pik larkë zonës së kupave të Europës. Armando Cungu pritet të marrë një tjetër ekip në Shqipëri, por kjo do të qertësohet brenda pak ditësh.